Dhe do të shkëputemi me një klip i cili përfshin personazhe të cilët bëjnë tifo për Beniadën, sigurisht edhe njerëz të thjeshtë, dhe më njëherë pas atij klipi do të ndiqni një super performancë nga Semi Jaupaj. Një që do t'i qëta fitoj, kush është? A Beniadë, ha? Pse ajo? Pa e është me mira. Është e mirë se është këtu e qetë, apo se është e bukur? E qetë, mi jo për bukur, mi jo për bukur, jena vetëne. Se është shvill nga jasë nga mrena. Beniadë në duket e qiltër. Po se është një nga njëzit e radhë që egzistojnë në planetin tokë, që janë pozitiv edhe që nuk mendojnë vetëm për vete. Big Brotherin, kush do e fitoj? Beniadë, Beniadë. Sepse është me mira. Lo, Beniadë. Por qenë, është e qetë, është e edukuar. Nuk streson asë një aty përbërënda. Pse duhet të zihesh të bësh lafe që të fitosh Big Brotherin? Për qenë Beniadë, është shumë e edukuar. Shumë suksese në rrugëtimin tënd në Big Brother, shumë suksese në jetën tënde. Jam shumë e lumtur që të kam njohur, por kam përshtypjen që janë të lumtur gjithë shqiptarët që njohën Beniadën, e cila me shpirtin dhe me qetërsinë e saj i bëri për vete të gjithë. Sa që ta shoh konceptin. Sepse është italiane, ka kulturën më ndryshe se këto tonë. Jemi mbledhur këtu për t'i dhënë kurajo asaj që na ka dhënë dhe ne shumë dashuri. Nga shtëpia e Big Brother VIP, Beniadë, procesi sportiv të uron. Forca Beniadë! Edhe kemi nevojë për një figurë shumë pozitive, siç është Beniadë. Përshëndetje gjithë dhe nga unë Arinda Gjoni. Kam edhe unë dy fjalë për Beniadën. Unë dua ta shoh atë sa më lart edhe me kupën e finales në dorë. E pres gjithmonë dhe e fut fort edhe uroj shumë, shumë, shumë suksese në karrierën e saj. Shtelezeshme. Më pëlqen. Është njeriu më i mirë aty. Por ky mesazh veçanërisht shkon për Beniadën. Për vajzën e qiltër, pozitive, me energjinë solare e cila nga ka dhuruar shumë momentet të bukura. Është shumë vajzë e qiltër dhe mësoj se e meriton të fitojë. Përfaqëson një mirësi, një kështu pa keqësi, pa...